Justin Bespalla, përfaqësues si klubi Durrësit 04 në këtë turnej kashtërësisht ndërkombëtar, fitua 2-3 kupa me sa pashën, 2 ekipor dhe 1 individuale, urime. Shumë faleminderit. Por me ekipet që punon dhe me ekipet që i përkushtohet, gjithmonë suksesi dhe eca përpara si individuale për futbollistët dhe si suksesi I për trajnerin me ekipin, gjithmonë do jenë të arritura. Dhe sa për pjesëmarrjen në Shkodër, unë jam gati për vitin përveç një shkëputje dyvjeçare të pandemisë. Dhe kam qenë pjesëmarrës si rregull, duke më pëlqyer ambientin, duke më pëlqyer njerëzit, duke më pëlqyer edhe loja ose si ta them ndërthurja ndërmjet fëmijëve nga Shkodra, nga Kosova, nga Malizi, të janë gjithmonë aktivitet. Sa premton Durrësi 04 për të furnizuar ekipet e para me element cilësor? Është bërë një punë shumë e mirë, një punë kolosale si nga ana ime, si nga ana e kolegëve të mi Fatos Kuçi, Alfons Domi, për të arritur rezultate të mira në përfaqësimin e ekipeve të moshës në superiore. Dhe duke pasur sukses superior, them që edhe suksesi individual I lojtarëve do jetë shumë I madh. Duke kemi përshmëritë të mëdha, po atë do t'ja lëm kohës. Suksese për sport. Suksese ju falënderit.